Shikues të nderum, përshëndetje. Dy vllazni me sharki e me çifteli. Selmoni edhe Blertoni. Prej Reçakut, këtu jon ulë afër oxhakut. Dojnë me na knu kongë për ju e për ne, siç dinë vetë, edhe siç ja kanë zanat, të bijtë e këtij venit, djemtë e këtij venit, po të bijtë e Etemit. Mirë se keni ardhë në emisionin tonë. Faleminderit për ftesën. Etem. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Selmon Blerton. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën, faleminderit juve që na keni ardhë. Se shikues kanë pas dëshirë me ju ni, me ju pa, me ju ni edhe njëherë tu knu, jo edhe njëherë, po shumë herë, po ju kanë ni, po kanë qef apet me ni. Vini nga Reçaku, po. Këtu nat oxhaku. Etem, a mun erdh qysh kalut? Po, po, mirë, mirë, pas që, faleminderit. Rrugës mirë? Po, mirë, mirë. Te shpia mirë? Mirë, mirë, ta. Sa djem i ki, sa fmi i ki krejt? I kam katër çika e dy djem. Katë, bravo, katër çika e dy djem. Kjo është Selmoni, ajo Bleroni. Bleroni. Këta knujnë ka pak qështu. Po edhe ti gati moshatar me ta, sa pak, pak, po, je martu i ri, po më Po, po, pak i ri, unë që atëherë, 19 vjetë. 19 vjetë je martu? 19 vjetë. Mashallah. Katër vajza, dy djem. Po. Gjashtë. I paç hajrit. Faleminderit me gjithë. Apo i përshëndet ku i ki krejt? Po i përshëndes gjithë. Edhe familjen, edhe familjen, vajzat, e nipa, vajza, nipa, ketë. Dhanure. Dhanure, vllaznije, krejt. Familje, edhe Reçakun krejt. Edhe Reçakun, bo Reçakun. Sepse historinë e Reçakut nuk e s'mujna me, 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 me përtheku me pak fjalë, po ishalla Zoti gjithmonë i shpërblen ata njerëz që kanë dhënë jetë për këtë ditë sodit. Ishalla. Edhe ra Reçaku edhe shumë si Reçaku tjerë, bota e kthej kryt kah na, edhe u vërtetu që kena tu përjetu një gjenocid paparashikum të paparapam njerëzor. Faleminderit po. Gjithëherë Reçakut dhe gjithë atyne që kanë dhënë jetë për këtë ditë sodit. Selmon, a të vjen shtirë me najtë komkryq, djali i ri a jo, a vjen shtirë me najtë komkryq? Ja, jo. A s'ti Bleron? Ja, jo. Hiq? Sa rrini komkryq qështu? Rrinë. A, me knu po knoni nëpër oda qështu, komkryq a në karrika? Ja, komkryq. Komkryq. Kur ja nise me knu, Selmon? Kena fillu pej moshës 5 vjeçare dhe si një natë. E tash, ta pitisi që ta dhe njëherë. Cilën vit në shkollë jeni, në cilën klasë? Unë jam klasë 10. Klasë 10? Po. Çfarë drejtimi ki? Informatikë. Informatikë. Ti Bleron? Unë jam klasë 7. Klasë 7? Po. Bravo. A po mësoni kallzoni drejt? Po, po. E keni babën këtu? Ja, po. Unë po ju falenderoj shumë se keni një afërsi me prindin, edhe mezi që kena prit, na edhe jo mu po, edhe me bisedu, po edhe për shikus tonë, me ju tregu një edukatë të mirë familjare, një edukatë të mirë rinore, po edhe një edukatë të kongës të mirëfilltë shqipe. Selman me sharki. Po. A ki fillu në sharki në sefte, a në çifteli? Ja, në çifteli në fillim, tani kum do në sharki. Tani sharki. Po. Me ko e nise fillim me knue? Vetë, vëllë. Veç vetë? Po. Moshën 5 vjeçare, Po, qashtu. Hajde kallzona pak për kur të rasti me dalë për herë të parë para publikut. Nëpër shkolla, në hara. A? Nëpër shkolla. Në shkollë, në shkollë të juve, fshatit, Po. të Reçakut. Po, kena dalë, kena knu. Për ditë shkollës, po, manifest. A të kujtohet cilën kongë knove? Kreshtat e Kosovës. Kreshtat e Kosovës. Shumë kongë e mirë, edhe autorin e din tonë kush është Rexhep Selimi, një luftar. Po. Tjetër, koncerte dikun, aktivitetet me tjera, me shoqni, kultura artistike? Jam edhe në ansamblin Ilirida, në Shtime aty. Ilirida në Shtime? Po. Edhe aty me kongë? Po. A jeni në orkestër? Në orkestër, jam instrumentist, me sharki. Po, a? Po. Ka po merr një pjesë, a keni marrë pjesë në festivale me Po. Iliridën? Vjeta jena konë në Turki, e kena përfaqësu Kosovën. Në cilin vend Turki? Në Denizli, o. Denizli. Po, nga Stambollit a ku në larë, nejse? Vallaj, se. Nejse, qysh keni kalu atje? Mirë. Mirë, me shka shkut me autobus a me autobus. Apo, a, a të munoi autobusi? Ja, ja. A fitut naj ven atje, a ju vlerësun? S'u kon, s'u kon me kësi. A s'u kon garus, a? Po. Vetëm me përfaqësue si revyje e sapi, po më po. duket, a? Folklorin edhe traditën. Mm. Edhe pak me ty tani po dalë të Bleroni, se më gjithë po pret po më duket me folë. Ai po dojka me folë ma shumë se ti. Ani, neja n'darsma... Vish na dy, shkojna. Jo, ka dalë edhe në pak. Kur ja fillove tani me vllavin? Me vllavin, kur u mësu kë, ja nesëm tani ba. A ke shku me dikon tjetër? Ja, jo. Jo, a? Po. E ke prit teri apo vllavin? Teri. E tash nëpër darsma po shkoni? Po. A p'ju thirrin najkun? Po, po. Najkun, najkun. Po. Qysh po dahni me publik, me darsmor? Ja, mirë. Mirë, a? A po shkoni, a, në mramje, për shembull apo në restoran, kur është një orë me, me knu në sofër? Po, më varet. A më varet edhe në po. to, a? Po. Domethënë, hera, hera aty, hera aty, që shpi po. organizojnë ata po. vetë. Bleron, sa vjet i ke bo ti krejt? Unë i kam 13 vjet. 13 vjet i ki. Po. A i ki tuat krejt. A, bravo. Hajde të tregom edhe ti, në 5 vjeçare, në sa ja nise me knu? Edhe unë 5 vjeçare. Domethënë, e fotokopjove vllavin kështu. Ja, jo. Në çiftelia? Po. Edhe ti qashtu para publikut kur dole? E, kum dal mas shumti nëpër manifestimet e shkollës, edhe tani nëpër darsma. Nëpër darsma, shka po thojnë nëpër darsma burrat kur po shkoni? Apo ju thojnë, a u rritshi, a zemra ju knoftë? Dyjat. A? Dyjat. A, të dyjat, a? Po. Edhe u rritshi edhe zemra ju knoftë. Apo ju japin shiqera? Apo qesin bakshish? Po, po, qesin. Po, a? Po. Çfarë kongë po knoni ma shumë? Çfarë kongë, a të gata, a të shkurta? Të shkurta ma shumë. Të shkurta, a? Po. Këto tamam patriotike, të shkurta. Patriotike. Po kështu popullore diçka nejse, se ka pak. Halo, ka pak. Po. Në një, në një, ka pak. Cili po prinin kongë? Të dytë prina. Herë ti? Herë. Herë Bleroni. Po. Edhe Bleron a i bje çifteli, ti vetëm çifteli, çiftelisë apo edhe sharkies? Çiftelisë. Të dyjava? Të dyjava ma, ma shumë çiftelisë. Tash ma shumë çifteli. Po dhe vllavi në sharki të në çifteli, ju dy. Te shpia, a p'ju shtin me knue? Po, po, na shtin. A po ushtroni kështu tamam? Po, ja, po. Po, a? Çdo ditë. Ka pi merrni tekstet, po i ngoni në kongët, apo? Në kongë, i ngojna. Tu i ngu kongë. Po. A keni bo naj tekst të ri, naj diçka? Ja, jo. Njerë halo jo. Halo. E tash, a, rinia, moshatarët e ju në, në shkolla, për shembull, a p'ju përkrahin, a p'ju thojnë vallaj, s'po thom unë, po, o shka jeni kap në folklor, s'jeni marrë me naj zhanër tjetër, naj sen diçka, jo. Ja, na thojnë me kësi ma mirë. Folklor ma mirë. Po. Pe doni folklorin ma shumë? Po, ma shumë. Shkollën a pe doni kallzoni drejt? Po, po. Se tjerë që p'ju viti. A pini çajin a kafën a konë aty kur po shkoni n'darsëm? Çajin, çajin. Çajin. A p'ju teret fytyra? Ja, jo. A jo? E, vallahi, unë do me vetë pak babën e ju. A o qashtu qysh po thojnë? Ja, po, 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 këta janë knojnë mas darke, Qështu kur mledhëm, të na... Tubim. Në tubim e knujnë kështu. Musafire. Po të na dhe vetë ku t'jena kështu knujnë. Pasi. Po çaj, çaj, çaj e kanë marrë. Po çaj e kanë marrë. Kur po shkoni vetë në darsëm, po shkoni veç ju dy? Po, veç na dy. A po ju vjen, se tash jeni tri pak, kur po, po jeni në odë aty, kur po jeni te musafirët e... Ja, normal, po. Nuk keni trem diçka, nuk keni të një ardhë shumë, nuk keni nuk ka punë marrë, po aty i ka ardh keq, aty mm. jenë ngushtue. S'pi, ti ma i pari po prin, po normal. Po. Qysh p'ju thojnë burra, merhaba burra. A p'ju qesin cigare, po? Po. Po ju s'e pini? Ja, s'e pi. Atë mujshi mos me pi është mirë, ja. vallahi. Edhe veshin, fshe sa mirë, mm. gjithmonë qështu shkon, ja? Po. Shka, çfarë plane keni në të ardhmen, për shembull? Po me vazhdu me qit zhanër, mos me ndru. Mos me ndru. Po. Mirë, po edhe në qit zhanër, tash, për shembull, tash po shkon tu avancu pak a shumë, se po dojnë njerëz pak atmosferë, a keni plan? Me zgjanu, përveç duetit, mu bo trio, quattro, katër, po, po. me violin, me harmonik, me po. diçka. A po jau merr menja me bo? Po, po, vërtet. A kena naj akran, naj moshatar t'juvin në këtë stil, në këtë moshë, për shembull, që i bjen harmonikës, dikush violinës, me di pak me kon ni moshë. Në çifteli kena. Çifteli, po, po, në këto dy tjera të. Ja, ja. A di është me kon pak një, po. një sharë, të ishin të njerë, një sharë, të njerë. Në punë të shpijës p'i kryn, punë të shkollës p'i kryn mirë. Po, ja, po, po, më nimojnë që atë, Ka pak edhe këta nuk nalën. A nuk nalën? Po, po në Hajde kallzona pak për Reçakun, pak, ve, pak, jo shumë se nuk kena kohë se njerëzit lypin kongë, lypin kongë. Po. Tradita po vazhdon në Reçak, me po, darsma, po, me... Po, kima na grupin e Reçakun atë, edhe i përshëndes shumë, Abdullah Musli, Dolla, po, po. Unë Xhevdet, Xhevdet Mehmeti me vëllave, krejt ta. Po dhe ata vëllai i përkrahin edhe ata. Me, me këta djemë. Po, po, i përkrahin edhe ata. Tana dhe veglat kim Afrimin aty. Veglat, veglat e kishit mira. Bacin Afrim, Afrim. Afrimin e përshëndes me i kish maru, fort mira i kish maru. I lumë. Po, te aj, shka të ko nevojë na te aj. Edhe me të ngu në punë po të ngojnë? Po, mirë. Hyzmeta po të bojnë me kafe, me çaj, po, me sen. Po, po. A po, a? Ja, po, mirë. Mirë njëherë sa janë të vogël, mirë. Çka po punon ti? Unë e punoj me llamarin. Me, apo ki punë me llamarin? Po, ko, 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 punoj te njënë, të, te Gafor Shaqiri, përshëndes shumë. A ne përshëndesim edhe na Gafor Shaqirin edhe. Tash tradita a ka vazhdu prej dikujt që e kanë marrë djemtë, ti s'e ke kultivu këtë zanat? Ja, ju. Jo, na kërkush s'e kena kultivu. Para, para te dikush? Jo. Në instrumentit, a në dikush? Baba ju ka pas ra, do mishnica, i rauke ka pak, se ju, na tjertë ju. Hajde, emnin Selman. Kallzona pak. Emnin Selman. Të kuna e trashigon këtë emën djalë i ri, në atë kuptimin e moshës. Babgjyshit e kam. 3-4 gjenerata kanë vazhdu Selmani Ethemi, Ethemi Selman. Po. Sa gjenerata? 4 gjenerata. Qysh? Ethemi Selmani, Selmani Ethemi, Ethemi Selmani, Selmani Ethemi, qështu ka shku? Të trashigu e në të Të trashigu, po. E, bravo. Une, Thotë, paditunia është robnia më e madhe e një kombi, nga Hoxhë Tahsini. Unë ju përgëzoj për kulturën, për respektin, për kujdesin, për punën e juj familjare, sinqeritetin edhe respektin mes babës edhe djemve edhe të familjes. Ju përgëzoj shumë, tash ja lëmë radhën kangëve. Na ju lirojna. Faleminderit. Po ja vlom radhën dy vllazni me sharki e me çifteli, Selmoni Bleroni, këtu rreth oxhaku, këta djem prej Reçaku, edhe do të na knojnë kongë me sharki me çifteli kongë Sevdali. Faleminderit shumë edhe një herë. Oj Kosovë, oj dunja e gjakut, oj Shqiponja mes bajrakut, po kujtojmë një të rim Reçak, që vaditi tokë gjake. Kadri Syla la mërgimin, Nuk që ke bani betimin, si kufinin për Shqipëri, u plagos dy herë kufije. Shqiponja e malit, në ato ditë ftohta janarit, po si të Beligradit, kanë vendos me i ra Reçakut. Çakun shit me im, Kadri Syla i ka thim, për pa shken mbi trupin tem, ka ma nuk shken këtë vene. Në tre qak po dëri dhe toka, janë që shkit me tenke topa, Jep komandën Ahmet Kaçiku, Kadri Sylës ju dëri që piku. Pushkati Kosovën e tuti, popullin e zgjoj nga gjumi, për me mbrojt rallin e vet, Ra dëshmoraj mos me vdeke. Në tre gjak po dëri dhe toka, janë që Me tenke topa, jep komandën Ahmet Kaçiku, Kadri Sylës ju dëri qerpiku. Në atë vend që u dhe gjaku, sot Kosova gëzon bajrakun, Hallall bijtë e nanës loke, le t'ju qoftë dhe ujë kësaj toke. Hallall bijtë e nanës loke. Oh, le t'ju qoftë dhe ujë kësaj toke. Kreshtat e Kosovës kanë ma ngjyrë të kuqe. Krushqit e Dardanit janë nis me manuse. E pa ju prin për para Shqipja Kastriotit. O, lul bajure çeli Nëpër flakë baruti. Oj Kosovë e kuqe, në të sjellin dritën. Gryka jonë e skuqun, gjalla zem Galicën. E toka jonë e djegur, po lohet me gjak. O, ti ta falim jetën, dhe na duket pak. Na u ban kalat, kullat me bedena. E prap këtë tokë po rriten, Hamza dhe Adema. Amaneti tyre, ta fitojmë lirin. O, me punë mbrojmë Kosovën, ta nderojmë Shqipërinë. Qet lumi e kunon guri trimi, Ku rrinë për shekuj e një thesar floriri, Kosova krenare me gjoksin prej shkëmbi, Dole fitimtare i dhe gjithë kombi. Ty po ta knoj kangen e po e heq mallin, Kosovë e Adem Jashari e ta pusha ballin. Ty po ta knoj kangen e po e heq mallin, Kosovë e Adem Jashari e ta pusha ballin. E fortuna s'të ndalën jo, s'po të në që me bo. Rujte t'madhin emër e, copa mos me bo. Kosova krenare, me gjoksin prej shkëmbi, Dole fitimtare i dhe nde gjithë kombi. Ty po ta knoj kangen e po e heq mallin, Kosovë e Adem Jashari e ta pusha ballin, e ta pusha ballin, o e. O deri kur do t'nihet gjoma Deri kur do t'vajton nona Deri kur do t'vajton fmija Deri kur do t'na pret Serbia Para syve të gjithë botës O fëmijë t'ima rrugëve të Evropës. O 15 janar 99 Edhe toka o po gjemon E fushë e male po rënkojnë Edhe lisat o po lotojnë Nga çetnikët e Milosheviqit Drogaxhitë të Drashkoviqit Terroristat e Sheshelit Oj përkrah popi Prizrenit Veç dy ditë para Bajramit O masakrun poplin e Reçakut. O mas mesnatës tre sahati është rrethu fshati i Reçakut Me ushtri edhe polici E me armë t'rana artileri Helikopteri ju rrin përmi Ishin qenë ato s'di sa mi Në Reçak more kur janë dol Por sa nisi drita me dol Fillun fshatin o ta rrethojn UÇK-ja ju dul përball Shumë çetnika aty po vrajn. Çetnik humbjen o kur e pon, kur i pon çetnik të zi, o masakrun, o e pleqet ri. O t'nesrit lufta pak u nal E fillujn popli aty me dol Nga gjithë bota gazetar Kishte shumë verifikator E vetë Vokeri aty po shkon Kur e pa bre atë vend t'madh Kur e pa bre atë vend zi Kishin e pre me det kishin i gri Kishin e bo çka ma zi Po s'kishin gjo vllazën ma zi Se me pa njerin pa kry I ke me pa vet me këta dy sy O, ish nër ta tre mujshin një fmi. Oh, nër Çako bash n'atë kodër E fort po kjo një vojzë e vogël E shtatë vjeçare ajo sabi I kishe ra babës vet përmi Me dur gjakun tu ja fshi E lot e saj o i shkojnë si shi Zot juve rafti juve more shki M'lat pa babe, m'lat pa shpi Po një gjo du me ja thon Një vlla t'vogël unë e kam Ka me u rrite me u bo taman O, me ta marr babe gjakun tan. O, vaj e gjam n'atë ven u bo O shtatë motra o për mi vlo Vllaut vet për mi kanë ro S'pas kanë motra to qa me po Mo në derë s'ko kush me na ardh E për para o me na dol Kur për jetë vlo s'ke me t'harru O, si kur qyqet vlo për ty jem tu i vajtu. O, o, kështu kanë me popull ton Dikush i që more s'pe kujton Dikush kënon e dikush vajton Boll ke mo more vllazni E na kanë pre me det na kanë gri Na kanë bo çka o ma zi Mos të qortemi për parti Po të rreshtohemi gjithë në ushtri Grushti fort me i dhon armikut Bohmi fort o si kur çeliku Shtetin tonë sot ta gëzojmë O, lavdi qoft, kush ra për.